Durrësi, qytet porti kryesor i vendit, i zgjeruar gati 3 herë në hapësirën e tij gjeografike dhe numrin e popullsisë, ka edhe burimet e tij të ndotjes. Nga afro 115.000 banorë që kishte në vitin 1992, sot Durrësi ka të regjistruar mbi 250.000 të tillë, ndërkohë që prurjet shtohen vit pas viti. Kjo ka sjell padyshim edhe rritjen e ndotjeve kryesisht në lagjet periferike të tij. Qyteti depoziton mbetjet e tij në të vetme fush plerash në Porto Romano, vetë ndolli e cila është hapur që në fillim të viteve 90 dhe që është parashikuar të ketë jetëgjatësi për 25 vjet. Çdo ditë në këtë vend hidhen me 10 ton mbeturina nga më të ndryshmet. Për banorët e Porto Romanos, mbeturina të cilat gjenden kudo janë kthyer në një problem mjaft shqetësues, jo vetëm për ndotjen e ambientit, por kryesore për shëndetin e tyre. Por nga pamjet është mjaft e qartë që prej vitesh këto mbetje nga më të ndryshmet janë kthyer në burim jetese për një pjesë të mirë të banorëve, të cilët janë shpërngulur nga zonat veriore të vendit dhe janë vendosur këtu. Këta banor që tashmë kanë hapur një mini biznes tyrin, i klasifikojnë këto mbetje ashtu siç tregu ja kërkon. Projekti për impiantin e ri duket se nuk do të vihet në zbatim, ndërkohë që mbetjet e plerave në qytetin bregdetar të Durrësit po kthehen në një bombë ekologjike. Sipas banorëve, është bërë pamundur jetesa në zonën e Porto Romanos. Ndërkaq, ndryshe nga premtimet në prag fushatash nga pushteti vendor, kjo zonë vazhdon të jetë e harruar dhe e braktisur nga ata që vetë banorët e zonës i kanë zgjedhur.